Thoni se të paktën në për ndeshjen me Kroacinë disa lojtarë duhet marrin diçka më shumë. Duhet marrin më tepër përsipër dhe duhet të jenë më të guximshëm. Unë e thash edhe mund ta them unë, mund ta them edhe me emër. Aslani për shembull duhet marrë diçka më shumë. Është jo se nuk e merr Aslani dhe nuk donte ta merrte me Italinë, por ishte i bllokuar. Pra në çdo moment ishte lojtari më i bllokuar në fazën kur ne kishim topin dhe në momentet kur ne nuk e kishim topin, ishte lojtari që mund të ketë vrapuar më shumë nga të gjithë. Pra, për të sepse i gjendur i vetëm me Ramadanin në mezin e fushës, e patën shumë të vështirë që ta mbuloshin të gjithë gjërsinë e fushës dhe sepse edhe Asani, edhe Seferi vishin dhe bëheshin në gjashtjen e mbrojtjes, pra në rrjeshtin me gjashtë. Dhe këto të dy e patën shumë të vështirë. Bajrami u spostua dhe qëndronte gjithmonë afër brojes dhe kjo gjërsi e fushës u kap nga dy lojtarët, nga Ramadani dhe nga Aslani. Kjo gjë bëri konsumim shumë të madh të energjive dhe nuk të e freski ose qartësi në kur ti ke topin, kur ti duhet të duluash me topin. Sa e vështirë është për një trajner për të t'i dhënë kurajo skuadrës pas një ndeshje të tillë, për ndeshjen e ardhshme nga ana psikologjike? Nuk besoj që është e vështirë kur në një kombëtare, sepse të gjithë luftojnë për të ngritur lart flamurin e një kombi, pra të gjithë janë të përgjeshëm dhe të ndërgjeshëm që duhet të japin maksimumin e tyre dhe nuk është niveli i përjetimit deri në atë mas sa që të ndikoj të lojtarët profesionistë. Po flitet për një nivel profesionist. Hysaj ka mbyllur rrjetet sociale? Po, ka mbyllur rrjetet sociale për të qenë më i qetë dhe mos u marrë dhe mos të ketë influencë të performansa ati që të ketë në ndeshjen e ardhshme. Mirë, të falenderoj, kemi përfunduar në këtë pjesë të parë, spot i shkurtër publicitar për të kthyer përsëri në studio.